Tavolina më e rehatshme ndër mi. Nuk e di fare kujt është, ku e kanë nxjerr. Këtu duhet të jetë në një shtëpi që është në një punëtor që ka nder plaçkat. Këtu është gjithë fshati në restaurim komplet. Edhe imagjino të rrish këtu, po të vi kamera përballë, të shofësh detin edhe perëndimin, është kryevepër. Ja që njeriu gjeka kënde të bukura kudo. Shif çfarë mrekullie. Shif çfarë perle që është. E gjitha. Dhërmi fshat edhe me gjithë këto tubat edhe rrobat e ndera dhe perëndimi i diellit. Perl, karrigja u çova tani më in e fshatit. Karrige me gjithë divan për të bërë muhabet.